Ish deputeti demokrat Flamur Noka tregoi sipas tij dhunën që ushtrua nga policia. Zbritën në mënyrë të frikshme nga makina tek dera pas që po shkelin dy gra, dy zonja, as në për filma nuk e kanë para të sken. Kjo është banda private, është shprehur ndër të tjeraj. Ajo që mund të them ishte tronditse. Ishte jashtë çdo imagjinate të shohish ata që duhet ishin policia e shtetit, që duhet që paguhet me taksat e shqiptarëve, por sot nuk kam parë policinë e shtetit. Kam qenë minister dhe nuk e prisja kur, po të ma tregon dhe dikush të besoja një gjë tjilë. Kam parë hordhi që zbritën në mënyrë të frikshme nga makinat dhe duke goditur pikë spari, kolegë tuaj, kolegë dhe kolege tuaj, a thua se të ishin këta kriminel që ose vrasës serial. Kam parë duke dhunuar, duke gjuajtur me shkelma, duke shkelur me këmbë gra. Ata vetëm duan që jeni vetë nga të muarit. A mund na thoni çfarë konkretisht, çfarë aktorët e kryer policia ndaj jush? Çfarë po ju them? Thuaj konkret fare. Po ju them konkretisht. Konkretisht, kolegët tuaj janë i keni këtu, janë gjuajtur, janë rrahur dhe janë dhunuar. Konkretisht, kam parë kedera duke shkelur me këmbë bigra dy zonja të nderuara dhe ndërhyra për t'ia u heqë nga kthetrat e banditëve. Dy zonja dhe sigurisht pastaj unë ndodha përballë dhunës dhe terrorit. Policor, a thua se këta nuk ishin policë, po ishin edhe pushtuesi më barbar nuk është sjell ndaj qytetarëve të mundju. Nuk kam as në për filma nuk kam parë të marrish zonja të nderuara ti vesh poshtë këmbëve dhe ti gjuash me shkelma. Kjo nuk mund të jetë strukturë shtetërore, kjo nuk është polici shteti, kjo është banda private e një regjimi, e një satrapi i cili kërkon përgjigje.